Kraken është ndoshta përbindshi më i madh i imagjinuar ndonjëherë nga njerëzimi. Në folklorin nordik, thuhet se përndiqte detet nga Norvegjia në Island dhe deri në Groenland. Kraken, sipas legjendës, kishte një aftësi për të shkatëruar anijet dhe shumë raportime pseudoshkencore, përfshirë edhe ato zyrtare detare, bëjnë të ditur se anijet do sulmoheshin nga një krijesë thellësive me tentakula gigante. Nëse kjo strategji për të fundosur anija ndështonte, pisha do të fillonte të notonte për rreth anijes në formë rrathësh, duke krijuar një vorbull të frikshme për të tërhequr anijen poshtë në thellësitë e oqeanit. Natyrisht, si çdo përbindësh i marr nga legjendat folklorike, ai adhuronte shijen e mishit të njerëzit. Legjendat thonë se Kraken mund të përpinte të gjithë ekuipazhin e një anijeje brenda disa çastësh. Por pavarësisht reputacionit të frikshëm, përbindshi mund të sillte edhe përfitime. Notonte i shoqëruar nga tufa të mëdha peshqish që i binin nga kurrizi kur dilte nga uji. Kështu peshkatarët e guximshëm mund të rrezikonin dhe t'i afroheshin pishës për të siguruar një peshkim të bollshëm. Sa kaq të gjitha këto duket se janë të egzageruara. Prandaj kërkuam informacione dhe vendosëm të japim një përgjigje pyetjes që ngren shumë persona. Ekziston Kraken? Doni një përgjigje të shpejtë? Po, Kraken ekziston, por vetëm kaq nuk është e mjaftueshme. Jeni kurioz të dini si dhe pse. Oqeani është gjigant. Vendet më të thella të oqeanit arrin deri në 11 kilometra në luginën ose ndekun e Marianës. Në thellësi të tilla, askush nuk mund të di me saktësi se çfarë krijesa jetojnë. Herë pas here zbulojnë tinguj si çështë dhe blub, i cili mendohet se vjen nga një kafshë detare dhe rrjedhimisht kjo do të thotë se kjo krijesë duhet të jetë jashtëzakonisht gigante. Kjo na bën të mendojmë se në errësirën në fund të oqeanit fshihen krijesa që akoma nuk i kemi zbuluar. Sidoqoftë, ideja e një krijese të tillë na mbush me frikë dhe tmerr. Historia e Kraken është shumë e lashtë dhe shkon shumë brapa në kohë në një tregim të shkruar në vitin 1110 nga mbreti Sverre i Norvegjisë. Ashtu si me shumë legjenda, Kraken filloi me diçka të vërtetë, bazuar në pamjet të një kafshe reale që është kalamari gigant. Emri Kraken u përdor për herë të parë në librin Systema Naturae në vitin 1735. Gjatë viteve 700 shkrueshen histori të shumta për këto krijesa dhe katastrofat që ato shkaktonin. Në vitin 1752 u shkruajt një histori në Norvegji dhe e përshkroi Kraken si krijesën detare më gigante dhe më të frikshme në të gjithë botën. Disa nga përshkrimet më të vjetra për Kraken ishin disi më të detajuara për sa i përket formës dhe madhësisë së tyre, si për shembull bëje ditur për zgjatime gigante të dala nga uji me tentakula të mëdha me maja. Thuhet gjithashtu se marinarët që kishin fatin e keq të përballeshin me Kraken e ngatruan krijesën gigante me një ishull. Edhe pse nuk do ta mësojmë kurrë të vërtetën për Kraken që përshkruhet në të gjitha këto histori, ato shkaktojnë abi dhe na bën të pyesim veten se çfarë dreqin ishte kjo krijesë që ngatruan me një ishull. Për lëndruesit e lashtë, deti është i pabes dhe i rrezikshëm, duke fshehur një tur mostrash në thellësitë e tij të paimagjinueshme. Në ditët e sotme, një përballje për shembull me një balen gigante nuk shkakton ndonjë çudi të madhe, por mbase atëherë do të thoshte një vdekje sigurt për marinarët. Kështu çdo takim me një kafshë të panjohur mund të fitonte një avantazh mitologjik nga historitë e marinarëve. Në fund të fundit, legjendat rriten dhe përhapen goja gojës. Forca e mitit u bua aq e fortë saqë Kraken mund të gjendej ende në sondazhet e para shkencore moderne të Evropës për botën natyrore në shekullin e 18. Askar Linneus, baba i klasifikimit biologjik modern, nuk mundi ta shmangte atë dhe përfshiu Kraken në mesin e molusjeve cefalopod në botimin e parë të Systema Naturae në vitin 1735. Po kur në vitin 1853, një cefalopod gigant u gjeti bllokuar në një plazh danez, naturalisti norvegjez Japetus Strindstrup gjeti sqepin e kafshës dhe e përdori atë për të përshkruar shkencërisht kalamarin gigant. Dhe kështu ajo që ishte bërë një legjendë hyri zyrtarisht në studimet e shkencës, duke e kthyer imazhin që kishin për Kraken si krijesë mitike. Pas 150 vite kërkimesh mbi kalamarin gigant, që banon në të gjitha oqeanet e botës, ka ende shumë debate nëse ata përfaqësojnë një specie të vetme apo deri në një zë të tillë të ndryshëm. Kalamari më i madh regjistruar ndonjëherë arrin në 18 metra gjatësi, duke përfshirë çiftin shumë të gjatë të tentakulave, por shumica dërmuese e ekzemplarëve janë shumë të vegjël. Sytë e kalamarit gigant janë më të mëdhenjtë në mbretërinë e kafshëve dhe janë të një rëndësie të veçantë në thellësitë e errta ku ajo banon, që arrin nga 1100 deri në 2000 metra thellësi. Ashtu si disa lloje të tjera kalamarësh, kalamari gigant ka xhepa në muskujt e tij që përmbajnë një tretësi amoniumi që është më pak i dëndër se uji i detit. Kjo i lejon kafshës të notojë në ujë, që do të thotë se mund të qëndrojë pezull pa notuar në mënyrë aktive. Prania e amonit në muskujt e tyre është ndoshta gjithashtu arsyeja pse kalamarët gigant nuk kanë rënë në rrjetat e peshkatarëve.
Bëhet e ditur gjithashtu se shija e tyre është e preshpifur. Për shumë vite me radh, shkencëtarët debatuan nëse kalamari gigant ishte një gjuetar i shpejt dhe i shkathët, ashtu si krabiqëqar i fuqishëm i legjendave, apo një gjatar që ngrinte prita. Pas dekadash diskutimi, një përgjigje e mirëpritur erdhi në vitin 2005 me pamjet filmike të ralla nga studiuesit japonez Tsunemi Kubodera dhe Kiyoshi Mori. Ata filmuan një kalamar gigant të gjallë në habitatin e tij natyror 900 metra thellë në paqësorin e veriut, duke treguar se në fakt ishte një notar i shpejt dhe i fuqishëm, duke përdorur tentakulat e tij për të kapur gjahun. Pavarësisht nga madhësia dhe shpejtësia e tij, kalamari gigant e ka një grabitqar. Ajo quhet balena e spermës. Betejat mes këtyre titanëve duhet të jenë të shpeshta, pasi është e zakonshme të gjenden plagë në lëkurën e balenave, të lëna nga krahët e tentakulat e kalamarëve, të cilat kanë venduza thithse, të veshura me struktura të mpreta që janë të ngjashme me dhëmbët. Po, kjo është më së vërtetë. Jo vetëm që këto krijesa kanë madhësinë e një pallati dhe rrinë në thellësitë e errët të oqeaneve që janë vendet më rëngjese në planet, por ato gjithashtu ndeshen me balena. Fatmirësisht kalamari gigant nuk i ka muskujt në tentakulat e tij për t'i përdorur për të shtrënguar gjahun dhe nuk mund të dalë kurrë fitimtar me një balenë në një betejë mes tyre. Mundësia e vetme e tij është zhduket, duke mbuluar aratisjen me rrenë e zakonshme të bojës së zezë që lëshojnë kalamarët. Ndërkohë ka edhe një tjetër kalamar që e bën si të themi kalamarin gigant të duket voglush. Në ujrat e Antarktidës, një përbindës tjetër rendet aty, i njohur si kalamari kolos. Le të shpresojmë që të mos gjejnë më lloje më të mëdhenj kalamarësh. Ky lloj kalamari, edhe pse ka të njëjtën madhësi me kalamarin gigant, ka një mbulesë trupore shumë të madhe që duket edhe në krahasimin mes këtyre dy llojeve. Dhe të mos harrojmë se kanë gjithashtu çengela të kthyer në majë të venduzave të tyre në vend të pjesëve fundore të dhëmbëzuara. Po e dëgjuat mirë, çengela të kthyera me majë si krepa gigant. Edhe pse nuk na pëlqen që po ju zhgënjejmë disi, por sipas një vlerësimi, kalamari kolos është shumë i ngafët. Thuhet se përdor deri në 600 herë më pak energji sesa grabitqarët e tjerë të kësaj madhësie. Me shumë gjasa ashtu si kalamari gigant, qëndron duke pritur me durim dhe këmbëngulje për prenë e tij për ta kapur, në vend që ta ndjek atë. Edhe pse tani e dim se Kraken nuk është thjesht një legjendë, kalamari gigant mbetet ndoshta kafsha më e madhe, më e pakapshme dhe më e mistershme në botë. Sot shumë njerëz janë ende të befasuar kur mësojnë se ekziston në të vërtetë. Në fund të fundit, edhe pas kaq shumë kërkime shkencore, Kraken është ende i gjallë në imagjinatën popullore, fal filmave, librave dhe lojrave kompjuterike. Kush mund ta di se çfarë mund të fshihet në thellësi poshtë valëve të oqeanit dhe se çfarë krijesa të lashta enden të pashtetësuara larg syve të njerëzve? Vetëm koha mund të na tregojë.